Në salën e Deonit Nikolin Gjoja të Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu të Durrësit është zhvilluar koncerti finalistëve të edicionit të 4 të festivalit Jergji e Truja, me nxënës të shkollës artistike Jan Kukuzeli, ku morën pjesë talentet më të mira të kësaj shkolle. Gjatë koncertit u ekzekutuan pjesë të njohur nga kompozitor vendas dhe të huaj. Organizatorët theksuan se qëllimi i këtij festivali është promovimi i zërave të rinj. Atëherë, sot është një koncert me finalistët e festivalit të zërave lirik Jergji e Truja, i cili është edicioni 4 që zhvillohet nga menismën e liceut artistik. Dhe është një festival ku qëllimi i tij është promovimi dhe zbulimi i talenteve të reja, të cilët i prodhon shkolla jonë çdo vit, jo vetëm shkolla jonë, por dhe shumë shkolla të tjera si motra në Shqipëri. Ky projekt bëhet parë në bashkëpunimit të Universitetit të Arteve, Liceut Artistik dhe Shoqatës EFTA Albania. Qëllimi kryesor i saj natyrisht tam është evidencimi i talenteve tona, duke i dhënë mundësi performancave të tyre përpara një jurie me specialistët tan të kantos, por dhe ata të botëror ndërkombëtar. Kështu ishte kënaqësi e madhe që kishin kryetare jurie, një përfaqësuese tonën, por që jeton në Gjermani, zonjën Linda Kazani Simigjiu, e cila tashmë pasi ka bërë karrierën e saj operistike në përgjithë Evropën, i është dedikuar pedagogjisë. Interpretuesit e talentuar të edicionit të 4 të festivalit të zërave të rinj Jergji e Truja u dorëtrokitën shpesh nga spektatorët e pranishëm, të cilët vlerësuan cilësinë e interpretimeve dhe përgatitën dinjë dozë pjesëmarrëse.